Janë dy gjoba, kjo është dëshme, kjo është sot. Se ku? Po çfarë arsye gjoba? Po çfarë arsye? Shkelet tabelën, drejtuesi i mjetit nuk respekton sinjalistikën. Atëherë sot pse jeni këtu? Ja, për të problemin që nuk ka zgjidhje nga bashkia. Dy fjalë. Shumë thjeshtë. Bashkia ose t'i japë autorizim, ose t'i japë autorizim për hyrje në qytet, ose t'i ndaloj mjetet dhe ne t'i fikim. Ditën e marrë do t'ja bëjmë me dije, bashkisë si do t'i fikim. Ka që blocojmë dhe t'punojmë rahat. Po po, janë kërkesat lartë, i kam në xhep edhe do t'i shikoj. Ka qëllimi kryesor i ardhis tu, për çfarë është? Po pra po ta them, për vendosjen e tabelave dhe mos hyrje në qytet automjeteve shkollor. Ka që mos. Po lart punojmë. Ju ndalojnë që të hyni në qytet. Po. Po më para keni. Është aplikuar dhe për autorizime. Në bashki. Janë autorizime të aplikuara që ne të marrim leje drejtimi për të hyrë brenda. Kanë një muaj. Dhe një muaj nuk ka zgjidhje kjo punë. Ne vazhdojmë me këto. Po çfarë ju thon? Pse ju ndalojnë? Po ja pra. Cila është arsyeja? Mos të hyjnë në qytet. Nuk të lejojnë në autobus. Si do operohet? Si do punojmë? Bashki, në tërë në tërë Shqipërinë vetëm në Fier ndodh kjo. Mos të hyjë autobusi i nxënësve, mos të hyjë në Fier brenda. Pse për çfarë do? Për çfarë marr certifikatën më këtu? Unë kam të cilësuar për nxënës shkolle. Ku do ta marr nxënësin e shkollës unë deri për sa ma jep certifikatën e transportit? Dhe tani më del më thotë mos hyj në Fier. Për çfarë ma jep certifikatën? Për çfarë po kujt taksat unë? Kurdo, policia shtet. Më përpara si keni operuar? Po kshu kemi operuar, po kanë një muaj na janë qepur, nuk e di pse çfarë problemi kanë. Të na thon çfarë problemi kanë, të vim, të bëjmë letrat, të fillojmë të punojmë. 2.6 lek litri i naftës. Policia me një krah, bashkia me një krah, tani çfarë do bëjmë? Keni kërkuar që të keni një autorizim? Kemi kërkuar autorizim, kemi bërë kërkesë, kemi 2 javë, nuk na kanë dhënë autorizimin. Tani kush e ka fajin këtu? Ju po punoni? Ne po punojmë me të keq, me të keq, me gjoba, ja. E 50 rinë të gjoba. Vetëm këtë, ne kërkojmë të punojmë. Na thoi bashkia çfarë do? Gjoba, ja. Po, ja gjoba, ja. Urdo, sot. Urdo, na të tjera. Ku i ke? Na të tjera, ku do ta çoni më? 11/3. Urdo. Është një ditë bashkisë, urdo. 11/3, urdo gjoba. Ditë për ditë. Ditë për ditë gjoba. Po punoj me frikë, po punoj me frikë. Kush e ka gjobë? Policia, policia apo bashkia? Policia në bashkëpunim ka se vjen dhe polici bashkisë dhe polici qarkullimit. Të dy bashkë. Ditën e martë nuk del asnjë makinë në punë. Absolutisht në mënyrë të prerë. Edhe një herë, hajde. Ditën e martë nuk del asnjë dhe një makinë në punë. Absolutisht, se nuk mund ta përballojmë dot. Se nuk e përballojmë. Çfarë periudhe? Ditën e martë. Ditën e martë. Po këtë arsye, ëh? Për këtë arsye. Nuk e përballojmë dot. Sa shoferi jeni të gjithë që kryeni këtë? Ore ti shpërndaj policia, biznese janë, numërojeni dhe gjë. Janë të gjithë shofera që të ndërmarrjeve të ndryshme. Sa afërsisht një numër kështu? Nuk mund ta them dot, mund të jenë gati afërsisht 100 shofera. Më shumë se 100 shofera. Me një afërsi duhet të jenë diku të 100. Ne shpërndajmë nxënës e burrëve, i marrim nxënësin për shpira. Ne kemi 10 vjet që punojmë me këtë ligj. Jemi taksapagues të rregullt të shtetit shqiptar. Edhe kemi kaq kohë që punojmë. Na del një urdhër tani, na thonë që nuk do hyni me në qytet. Ne nuk duam të mbledhim gjithë ditën në qytet. Ne i do me orar të patur kur marrim nxënësit, të kemi këto orar që ne të hyjmë të dalim qytet. Do një orar, orar. Orar me orar, të patur të hyjmë orar. Në qytet se ne i marrim nxënësin për shpira. Ku ti marrim nxënësit ne? Ku do dalin nxënësi? Ai është fëmijë, atë e marrun pe dorë, i bën. Çfarë mjeti keni? Autobusa pra 10 vend, 15 vend, 20 vend. Edhe ne nuk hyjmë dot qytet. Ku ti marrin të nxënës ne? Ja, u kanë thënë arsyen se përse ju ndalojnë. Nuk na sqaron njëri fare, vetëm gjoba. Asi gjë tjetër. Ti kontaktuar me bashkin? Nuk na pret njëri fare vëlla. Kemi dhënë kërkesë, kemi bërë kërkesën, ne kemi paraqitur lart te drejtoria e transportit, por nuk kanë kthyer asnjë përgjigje. Në qoftë se nuk merre masa, cilat janë hapa? Në qoftë se nuk merre masa, dita e hënës pushim, ne të martën të gjithë nuk marrim asnjë nxënës ti çojmë në shkollë. Se pa ham gjoba. Nuk kemi lekë. Ne mirë nafta, që po në rëndon, po ne po në rëndoj dhe këta, që këta me taksa tona paguem. Pse nafta se mera i paratë? Ne i kemi zgjedhur. Kjo është për to. Dali e zhretari, thuj qatë do. Na thujni, të dali njeri, të na thujni qatë do, qatë këtë pjesë është ka në ta nga në mjere mjetë, në mjere mjetë. G
këto janë data 10, data 11. Po, ditë për ditë. Interesant. Ditë për ditë. O Sokol.